Kryebashkiak i Rosco Vecit Majlinda Bufi ka dhënë deklarime këtë të mërkurë në prokurinë e posaçme. Ende nuk dihet se për çfarë çështje është pyetur, ndërsa ndaj saj ka një sër kallëzimesh. Emisioni investigativ Piranjat në Syri Televizion publikoi kohë më parë disa skandale të kryebashkiakës socialiste. Njëri nga rastet kishte të bënte me kërcënimin që Bufi i bëri një sanitari e shkolle në fshatin Suk. Një tjetër rast ka të bëjë me një mësuese të të njëjtit fshati, e cila njëkohësisht është pjesë e strukturave të Partisë Demokratike në Roskovec, që urdhërohet nga kryebashkiake të shkojë në mitingun e kryeministrit Edi Rama. Një tjetër audio përgjim është publikuar nga emisioni investigativ Piranjat, i cili tregon se si Majlinda Bufi kërcënon qytetarët që të mos shkojnë të votojnë në zgjedhjet vendore të 14 majit. Ajo e shantazhon qytetarin duke i privuar të drejtën e votës me pretendimin se e ka ndihmuar. Lidhur me këto denoncime, Partia Demokratike kallëzoi në SPAK Bufin për veprat penale shpërdorim të tyre dhe kanosja apo dhunim ndaj pjesëmarrësve në zgjedhje. Piranjat treguan përmes fakteve konkrete disa muaj më parë se Majlinda Bufi kishte anuluar disa fonde për asfaltim rruge për të blerë një Forestrat luksoze që përdoret sot prej saj. Dhe për ta bërë këtë blerje, makine me 30 gusht 2023, Këshilli Bashkiak miraton kërkesën për zhvendosjen e buxhetit. Në 2019, një tjetër qytetar nga Roskovec i denoncoi Bufin për prishjen e objektit të tij që e dispononte me letra, por që bashkia mori vendimin ta prishte përkundrejt një dëmshpërblimi që sharak. Teksa godina ishte disa katshe ku dy katet e para kishin biznese. Po ashtu rreth një vit më parë, dega e PD në Roskovec ka depozituar një kallëzim penal në SPAK duke akuzuar Bufin për abuzime me tendrat publik, të cilat sipas opozitës i kanë fituar persona pranë kryebashkiakës.